Tre persona kanë mbetur të plagosur pasi janë goditur me thik në një stacion të madh treni në Paris, Gare de Lyon, ka njoftuar policia franceze. Një prej tyre raportohet se është në gjendje kritike, teksa ka marrë plag të rënda në stomak, ndërsa dy të tjerët kanë marrë lëndime të leta. Autoritetet kanë bërë të ditur se një prej të dyshuarve ndodhet tashmë në paraburgim. Sipas tyre, ai është nga Mali, por policisi ka paraqitur një leje drejtimi italiane. Ndërkohë nuk dihet ende motivi i kësaj ngjarjeje. Parisi është përballur me disa sulme me thikë së fundmi. Në dhjetor një turist u vra dhe dy të tjerë u plagosën pranë kullës së Eiffel. Në janar të vitit të kaluar, 6 persona u plagosën pas një sulmi me thikë në kryeqytet. Sulmi i fundit është një tjetër incident shqetësues i sigurisë në qytetin që do të mirëpresë lojrat olimpike, të cilat fillojnë pas 6 muajsh. Parisi po rrit masat e sigurisë, teksa përgatitet për të mirëpritur 10.500 atletë dhe miliona vizitor për lojrat olimpike. Ato do të hapen përmes një ceremonie madhështore më 26 korrik. Kjo do të jetë një sfidë madhe e sigurisë për një qytet i cili është goditur vazhdimisht nga sulmet terroriste.